Rinaldo, mirëmëngjes. Vazhdojnë debatet për reformën zgjedhore, nga shumë kush u duk sikur u mbyll, por më sa duket që nga akoma çështja hapur. Janë mbyllur vetëm disa çështje dhe këto çështje janë mbyllur në parim me Esmeralda, por në Këshillin Politik do të vijnë të diskutojnë detajet mbi këto çështje. Për shembull, palët kanë rënë dakord për përfshirjen e grave dhe vajzave në listat e votimit, por se si do të bëhet kjo? Palët do të duhet ta diskutojnë në Këshillin Politik. Kanë rënë dakord për një financim mikst të partive. Dhe për ulje të financimeve private, por gjërat konkrete do duhet të diskutohen akoma, pasi çdo gjë tjetër duhet të draftohet nga Këshilli Politik që më pas të shkojë Komisionit Posaçëm për Reformën Zgjedhore, i cili do ta kalojë pa i bërë asnjë ndryshim dhe pastaj do të jetë rada e seancës plenare që ta votojë. Pra, ajo që u miratua çfarë ishte? Ajo që u miratua ishte një dokument dakordësie mbi çështje të caktuara, por jo mbi detaje. Pra palët kanë rënë dakord për 1, 2, 3, 4 pika, por nuk kanë rënë dakord në atë fletë për detajet. Janë 12 çështje për cilat palët kanë rënë dakord parimisht. Pra, kanë rënë dakord parimisht për depolitizimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Por se si do të depolitizohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Si do të përzgjidhen anëtarët? Kush do të jenë strukturat e tjera? Marrëveshja arritur është vetëm për administrimin e zgjedhjeve, është një marrëveshje arritur për administrimin e zgjedhjeve në rang lokal, pra që do të vazhdojnë të mbeten siç kanë qenë këshillat, dhe një pikë tjetër e kësaj marrëveshje është për politizimin e KQZ-s. Do të thotë, në atë marrëveshje nuk janë të gjitha çështjet e reformës. Janë vetëm çështjet më të nxehta ku palët ndaheshin dhe aty në marrëveshje nuk preken çështje të tjera. Nuk preket çështja e qeverisë teknike që u tha se Partia Demokratike u tërhoq, por ne nuk e kemi të shkruar e qeverisë tranzitore që u tha se Partia Demokratike u tërhoq, por ne nuk e kemi të shkruar në atë marrëveshje që Partia Demokratike është hequr dhe zoti Kaso tha ne vazhdojmë ta kemi si mundësi qeverinë tranzitore. Kështu që Këshilli ka ende punë, do duhet të mblidhet ende. Çfarë ndodh me Partia Demokratike propozoi kishte një sër çështjesh që propozoi sa i përket reformimit të reformës zgjedhore, sa i përket rolit policisë, rolit të SPAK, rolit të prokurorisë. Janë diskutuar këto, ka një dakordsi apo janë çështje që mbeten për diskutuar? Janë dakordsuar parimisht. Pra, palët kanë rënë dakord që krimet zgjedhore të hetohen nga SPAK. Por nuk janë detajuar, kanë rënë dakord që të ketë një përfshirje më të gjerë të policisë, që në çdo qendër votimi të ketë jashtë qendrave të votimit të ketë punonjës të policisë së shtetit, por nuk janë dakordsuar se si do të ndodhi kjo. Kanë rënë dakord për përfshirjen e kamerave në qendrat e votimit, por është një proces që duhet detajuar pasi është një proces teknik i ndërlikuar. Prandaj them që Këshilli Politik ka ende punë për të draftuar çdo pikë për cilën palët kanë rënë dakord. Mendon se do duhet shumë kohë për të përfunduar të gjithë procesin? Në mbledhjen e fundit të Këshillit Politik, zoti Gjiknuri u shpreh optimist se brenda pak javëve, tha brenda këtyre javëve, ne do ta mbyllim punën e Këshillit Politik, por duke parë ecurinë e drejtimtanishme të Këshillit Politik, ne kemi parë vetëm disa drafte të propozuara nga Partia Demokratike dhe Partia Socialiste ende nuk ka sjellë një draft konkret. Pra kemi dakordsinë e Partisë Socialiste për përfshirjen e grave dhe vajzave në administrat, për depolitizimin e KQZ-s, për ndryshimin e modelit financimit të partive dhe fushatave elektorale, por janë dakordsinë në parim. Palë do duhet të vinë me drafte konkrete dhe më pas ekspertët të kenë mundësi të zgjedhin më të mirën mes dy drafteve për të hartuar një projekt listë integruar që do t'ia çojnë komisionit parlamentar. Ka çështje që mund t'i ndajnë sërish palët? Njëra nga çështjet është ajo që risolli dje zoti Kaso, çështja e qeverisë teknike. Partia Demokratike me sa duket nuk qenë ka tërhequr nga qeveria teknike dhe vjen të mbetet ende si një mundësi në tryezë. Kjo mund të jetë njëra nga çështjet që palët mund të ndahen. Ka pasur një reagim të fortë në fakt ndërkombëtar që nga presioni për të miratuar me shpejtësi, më pas reagime të një pasnjëshme, duket se i kanë dhënë shumë rëndësi reformën zgjedhore. I kanë dhënë rëndësi Esmeralda se reforma zgjedhore është një nga 15 kushtet e vendosura për para hapjes e negociatave dhe duke qenë se këtë javë u tha se do të prezantojë ajo që njihet si korniza negociuese nga Bashkimi Evropian, u angazhua dhe faktori ndërkombëtar, ambasada e Bashkimit Evropian, ambasada amerikane, ambasada angleze, gjermane, OSBE-ja u angazhuan që reforma të mbyllej përpara kësaj jave. Pra palët të kishin një marrëveshje, që atë kishin një dokument të shkruar që kanë rënë dakord për të përmbyllur reformën përpara kësaj jave, përpara se të prezantohej kornizat negociuese me Bashkimin Evropian. Mirë, Rinaldo, faleminderit atëherë për këtë detajim. Të shohim se çfarë do të ndodhë në ditët në vijim me reformën zgjedhore.